Si rezultati i hetimeve të kryera në bashkëpunim me prokurorinë të identifikuar dhe nxjerrë përpara përgjegjësisë penale, autorët e dy vjedhjeve në qytetin e Durrësit u kapën dhe u vunë në pranga shtetasit me inicialet EK 19 vjeç dhe KK 28 vjeç. Këta dy shtetas në datën 14 janar 2024 kanë vjedhur në një banesë në lagje me numër 11, ndërsa një ditë më pas kanë vjedhur vegla pune në një objekt që po restaurohej në lagje me numër 4 të qytetit. Në vijim të veprimeve, u arestua për veprën penale për vetësim i mallrave të vjedhur, shtetasi me inicialet GD 54 vjeç, pasi kishte bler nga të arrestuarit disa nga materialet e vjedhura. Vijon puna për zbardhjen e vjedhjeve të tjera që mund të kenë kryer këta shtetas. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit Durrës.